أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, Allahun e madhërisëm e falënderojmë, atë e madhërojmë dhe prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Allahun e madhërisëm e falënderojmë për të gjitha dhuntitë dhe begatitë që madhëria e tij vazhdimisht me të na gëzon dhe na beqaton. Allahun e falënderojmë ashtu siç meriton madhëria e tij. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni që meriton adhurim veç Allahut të Dhul Xhelali, i cili është një pardivall dhe partak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu i madhërisëm e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, jemi në vazhdim të serialit mbi rrëfimet kuranore dhe respektivisht flasim për njeriun e parë në fytyrën e tokës, njeriun e parë në gjithësi, Ademin a.s. dhe kemi kalu hap pas hapi fazat e krijimit të tij derisa erdhëm në fazën e fundit, pjesën e fundit ku treguam se ai hyri në xhennet bashkë me gruan e vet, dhe Allahu i madhërisëm ja dha mundësinë e kënaqjes në të me të gjitha dhuntitë dhe begatitë që Allahu i madhërisëm i kishte krijuar aty në xhennet. Mirë po, ja ndaloi jo të hanë për një peme, po ja ndaloi të afrohet asaj pemes. Dhe nëse ju kujtohet, ishte porosia e fundit se ndalesat fetare menquri është mos i afrohemi atyre. Se nëse u afrohesh ndalesave fetare, rreziku për të rënë to është i madh. Andaj, si që thot e të në populli, prit e burë sa së është bon. Për në rigatin, distancë, largë të keqës. Se kur t'i afrohesh keqes ajo atëre, ndodhë. E kur ndodhë, normalisht bohesh pishman, e krun kryt, mirë po, dobi s'ka prese. Andaj Allahu i madhërisëm i tha Ademit a.s. dhe gruas e ti Havës, mos ju afroni kësaj peme. Mirë po, a hangrën ata po nuk hangrën nga kjo peme? Ishte dilema që me te e përfunduam mësimin e kaluar, që sot vazhdojmë të shqarëim se qa ka ndodhë më tutje. Ti pramëndo, se që i për neve dhe të pramëndo në vetën e vetë, më një hapsirë të madhe, më një botë të madhe, me lojlë kënasirash, kretik i të liuara, veç një gjë ndaluar. Edhe që ka ndodhë, me mua dhe me ty, njëse për vetës, me raku i njeriut është që me shku ta e ndalumja. Dhe edhe Arabët e kanë një regullë, dhe kullu me mnuin më rgub. Zdo e ndaluar është e kërkuar. Njëzit kanë qef të aprovojnë atë që është e ndaluar. Edhe të na shqiptarët kështë ma e theksuma. Andaj njëra për regullave që i përdorin njerëzit të na, është thot, nëse donë shqiptarin me qumë me bo një, bo, një punë, që ka të shmi thonë? Mëse bënë. Edhe, a i për i nati ka me bo. Mirë po, ky karakter nuk është veç i shqiptarit, ko është i njeriut. Tash mirë, baba i njerëzimit, Ademi a.s. a gaboj më njëherë, ra më njëherë provim, këtë du të shohim. Shkoni, Allahu i madhërishëm, kur ja dha gjennetin, si vendbanim Ademit a.s. dhe gruas e ti, u a tha një porosi, dha këshire, këtë gjenet është joti, ama ki kujdes pi vezveseve të iblisit. Atë e ki armik, mos gabo mu mashtru për ti. Se usos, dolin shesh,
e kemi treguar në mësimet e kaluara almisin e iblisin dhe ademit a.s. Dhe tregon këtë gjë Allahu i madhishëm në surën Taha ajeti 116, 117, 118 dhe 119 dhe të të shumë. Wa idh kulna lil malaikati isjudu li adama, dhe kur thamë ne melaçeve për uluni në drejtimin e Ademit alayhis salam, fasajadu, të gjithë ato melaçet u përulën në drejtimin e tij, illa iblisa aba, përveç iblisit i cili refuzoi. Fa kulna ya adam, ai tham thot Allahu, ai tham o Adem, inna hadha aduun laka wa li zawjika, çka iblisi prej këti momentit e tutje është armiki joti edhe i gruas tënde. Fela ju khbijen në kuma minel gjenneti feteshka, mos lejoni me ju nëzirë për gjennetit juve dyve e të vuani pas taj. Dhe lumëturia e vërtet edhe pjot ku qenë ka në gjennet. E vuajt jetë janë pjesë e jetës se dynjosë. Inne leke en la te gjua fiha wala ta ara, ti atjen gjenet s'keme qenë i uritur kur e as i gjveshur. As i gjveshur lakurish. Wa anneke la të dhna u fiha wala të dha, e as që ka me të kap etja, e as që ka me të kap djeli në zhegun matë matë vetin. Do të qështë gjenetin? Ska dil që të djek, po ska asë të ftoht që të ngrin. Do të është temperatur, do të e mesme. Asë shumë nëzet, e asë shumë ftoht. Normalisht ki uri, sepse ato ushimet e bolshme, s'ki asë etje, sepse ki krojet e gjenetit, edhe knaqu. Ski as gjveshe, që kjo fjala gjveshe është mirë të amoni men, sepse do ndodhin disa gjera pastaj në lidhe me këtë te. Pra, Allahu Dhu Gjelal, ja bëri të qartë Ademit Alesan, babës tonë, se e, këtë kryes e ke armik, edhe mos gabo, qka do që bën aj, ti mos i besati. Si do qof që të afrohë ty, ti kundështoje, ti largoje, ti mos lejo, me të afru aj e me të bo ty vezvese. Pse? Sepse aj nuk të adon të mirën as ty, as grës tënde. Aj dhe munohen të gjitha mënyrat me të bindë për një gjëtë të refuzoje. Qofshin ato cytje, vezvese, qofshin ato fjalë, porosi, premtime, shka dhe qofshin ato ti, mos i beso ati, sepse qëlimi ti është me të hakmar, edhe mos me të lonë më uknash në gjennet. Kjo është qëlimi ti. Subhanallah, kur flasim për këtë çështje, shpeshere në bje ndërmend me kujtu ata njerës që zilia dhe dëshira për akmale si nuk i len ata zonë, vend, askon. Dejë sa të jakmiren vlavit vetë, shokut vetë, kolegut vetë, do të kur mbushet zemra me energji negative, ajo krejtë punët e tjera të mira i len mazdore, merët vesh se si ti hakmiret vlau ti, si ta shkatron atë, si ti bën ati vuaj ti e kështu më rrath. Ashtu edhe iblisi. Për nga momenti që Allahu e largën nga mshirë e ti, a ju përbetu, që s'ka me të lonë dhe hatë. Mirë po, Allahu i madhërishëm, i tha Ademi, kujdes se, këna që sa jenë gjenet, se podole për gjenetit ki me vujt. Ki me vujt, se të jetë e dynjasë, me gjithat mirat që i kap, nuk të ep lumëturin absolute. Ki mu lodh, ki mu djersit, ki me u raskapit, kështu është dunjoja. Pse se këtu në gjennet, krejt gjërat e nevojshme i ki let, ti shijosh. Nuk i nevoj me punua për me fitu. Nuk i nevoj mu djersit për me fitu. Nuk i nevoj me u angazhu për me pas. Nuk i nevoj thjesht. Këtë atë që është gjenet është e jotja është vetëm ta të dëshirosh atë, a jetë dhjenë ty e gatshme. Mirë po, hajde rezistoj shejtonit. Ta është dikush për neve kërë ndëgjon këtë regim, thotë, po unë me pasko në gjenet, kësha rezistu.
Po meti në gjenetësie për jenë dunja, po i din të i kufit haramet. A nuk ban vaki shpesh herë nga bësh. Që një gjuna kam e përmend, se ka shumë që këtë na ndoshta për shumë së nështem, përgojimi gjibeti. Këtë na din pëse është gjuna, mirë po, sa është e raund mi shpëtu përgojimi të gjibetit. Dhe mos ka është gjibet, vetë një me përmend vlaun tanë me diçkan që e urena. Do të shumë e ki vështirë me bo një me zhvisë ku së përgojot askush. Gjadi madhë me nefsin. Se vje shetani dhe pat ta përli muabetin që ki fenomenal të mrekullueshëm, këtë me gjërat halal standard, parë me ta përzi pak me mish njeri, selam. Ta nuk e din, e din. A është pa tjetër, së është pa tjetër. A mirë po, a ndodhë, ndodhë, shpesh e dhatë. Na për me gjërisët e më dhonë, të fakt ishte njerëzve të mirë, ndodhë një gjë tjilë. Kështë që, dhe nuk është letë, sidomos kur shetani e vendos edhe krejt qëllimet tjera njët i lenë mazdore, vetëm në qëllim e ka me të shtyri ti me bo gabim. Të gjitha mënyrat e mundshme. Andaj, Allah i madhëshëm u atërheqi vërejtjen Ademit alajhissalam dhe gruas e ti, u apërmendi se ai është armik i përbetuar dhe se ai nuk ndalet në luftën, në sulmet, në kurthet, mashtrimet që i bën kundër juve, edhe ju të rinit gashë. Mire po, shejtani në anë tjetër nuk u nalë, bën vezvese një herë, bën vezvese dy herë. Këta ishin, e kishin parasysh informatë, rezisto. E tani, dalin për kësa ndodhije, e shohim sot që ka ndodhë në botë. Shkoni bota si vazhdon me e shërby agendën iblisore, gjallëzore. Dalin non-stop, po flasë, për sidomos të dy dekadat e fundit. Për çdo ditë e ki ka një lajmë, ose 2, ose 3, ose 5, ose 7, ose 10 lajme për fenomene destruktive degeneruese që ndodhin në shoqëri. Edhe të entojnë ato mi paracisit dukurin normale. Ato duhet i pranosh normal, ato janë të drejtat e ti, ato janë kështu, ato vazhdimisht. E ti në fillim thuj, jo, besë mundet me qenë kjo normal, kjo është abnormal, kjo është e damshme për kombin tem, për fejn time, për vendin tem, kjo është e damshme për njerëzimin, kjo s'ka mundësi me kalu, kjo, a i sulmon të fillim të i rezistomi, po a i nuk nalet, ne e sëmit prapë njëjtë. Ta shti thu, ama fillon energjia jote më u paksu. Nuk është një ditë, një vjetë i ka 365 ditë. 365 ditë, jo një herë në ditë, po ka 2-3 herë në ditë, në kandet ndryshme. Po nuk është një vjetë, po është 2 vjetë. Po nuk është 2, po është 5, nuk është 5, është 10. E çdo vjetë që ata vazhdojnë me ofertën e tyre djallëzore, që shërbejnë agendën e iblisit, ti çdo vjetë të humbët rezistenca, të humbët kundështimi, të humbë vullneti për balafaqim. Pastaj, mekanizmat tjera janë premtimet, kërcënimet, qujnëti ekstremist, qujnëti fundamentalist, qujnëti... Pse ti kundështon këtë ofert iblisore? E të tash, fillon me mendu dy herë, ata thamë, a mos ta thamë. Bën blok në rrjetet sociale, bën blok në kanalet e YouTube-it. Ata shti thu, a e mira ma e madhe është me fol, apo e mira ma e madhe është me hesht? Fillon me kalkulu. E dal nga dal ti fillon të i bëk të kalkulimet, të i hum prej fjalëve tuja termet problematike. Do më dhonë fjalë qërës që janë. Keywords. Që shumë kur bën search në internet, nëse i zbulon makina e rrjeteve sociale ato fjalë qërëse që janë, ta blokon 4 ditë, një javë, një muaj rrjetin sociale dhe ta shtin njerë fole, ta blokoj. Edhe njerë fole, ta blokoj. Ta shpërstreti, atë folja, mësë foli. Vetë fakti që unë si hoqë, kur ma ligjerata, unë që 5 minuta flasë edhe alo, se për unë asni key word për atyve që mundet mi kapë makina. Dhe une kur flasë për këtë problem, që është sot problem kryesor, kujdesna më spërdori keywords, në më dhënë fjallë qërës, e përdo me ka dhënë qatë pra temën të folën. Shka është në më dhënë presioni. E të ashti,
Unë jam I vetëdijshëm kur e bëj këtë proces, po sa njerëz I veç më kanë rrah para këtij presioni. Edhe më të jo që me përmend edhe këtë formë. Po ata se I se mendojnë më këtë problematikë. Domthon I se mendojnë ballafaqimin me atë grup njerëz që ofron këtë shërbim agjentës iblisore. Nuk e pish siç kanë mendur, pse thotë na jemi dop, na jemi pak, na jemi s'kemi fuqi, s'kemi shka hym, ama ajo dal nga dal, ajo po shkon po bëhet kurrikul në shkollë fillore. Edhe fëmia tash po mëson se si ka mundësi për shembull një mashkull një mashkull më bë babë non. Si ka mundësi një femër një femër më bë babë non. E fëmijët e ton, na dhe fëmijët e ton deri sot e kanë ditë se smundet për më bë babë non duhet të kanë një mashkull një femër. Smundet ndryshe. Ama ai fëmia është tabula rasa. Domthon Sikur se e përmendet Allahu në Kur'an, domethën, lind edhe rritet si ignorant, pastaj son gjonat. Edhe çka t'ja mushësh ti mendjen e tij, më ashtu mushet. Edhe pse janë do gjëra të natyrshme, që natyra e shëndosh një i refuzon, ama në fillim ata e shfryzojnë rastin që ti fusin si pjesë e kurrikulave, dhe ai kur rritet me as i muhabete, shef në media, as i muhabete në shkollë, as i muhabete në rrjetet sociale, as i më këto tjertë që janë kundër, janë pak, zoni sunijet, edhe kur flasin, bombardohon, etiketohon, të shki fëmija të shka, ka të shkëju në tash. Për në me këta, si pranon natyra jeme, është e gërdiqme kjo punë, ama, ata pas të tjopin benefite, tjopin pozita, pas të kile vërdi, E I thu, unë s'jam si ata, ma për shpizej ofertat e tyme, mundësi që në benefitet që më japin ato, se kënena s'ka kur gjonë. Njena vetë shki kufizime, ki masa, ki, do më dhonë, regres, nuk I zhvillim progres. Edhaj fillëm, jeshtë fillon ashtu, pasaj I bot ati bindje dhe bot kuptim. Sikur se kjo fenomen, fenomeni feminizmit, për shembull, sa femra muslimane, me shamia, Gra muslimane që falen kanë rrë prej feminizmit. Dhe ato mendojnë se femra në perëndim ka drejta më shumë se femra në islam. Zotin e rujt. Ose te muslimanët. Hajde mos akuzojmë sepse me mendu kështu do të rrezikohet edhe imani tyre. Po them te muslimanët, muslimanët duhet të praktikojnë si duhet islamin edhe andaj diskriminojnë femrat. Nuk e kuptojnë ata se kur ku në botë Kur kom bot përveç një shtetit, ose dy eventualisht, perëndim po foli, ketë Evropë e Amerikë. Gruja nuk paguat si buri. Edhe pse ata gjithë ditë flasin për barazi gjinore, barazi gjinore, barazi gjinore. Kur kon? Nuk I paguat mundi njëtë. Gjithë kon ato janë të, dhe thot, të diskriminume prej atyve që flasin për drejtët barabarta. Nuk flasin të nëse, të ne regot qartë, të ne janë drejtë, regot janë të drejta. Ka drejtësi të na. Se cilit I jepet ajo që e meriton. Fëmijës, ajo që e meriton. Burit, atë që e meriton. Femrës, atë që e meriton. Prindit, atë që e meriton. Fëmijës, atë që e meriton. Puntorit, atë që e meriton. Dembelit, atë që e meriton. Të pasurit, atë që e meriton. Fukaras, atë. Se cilit, pushtetarit, atë që e meriton. Qytetarit, atë që e meriton. Se cilit I jepet ajo që e meriton. E kjo është drejtësi. Se barazia jo çdoherë është drejtësi. Edhe kjo është e filozofia dhe më mashtruese, që është një prej formave djallëzore, ofrojnë barazin që t'inglon bukur, të e fshese në përmes kësaj barazie, ofrohet padrejtësi. E islami si fe, dhe thot, nëse ka diçka që nuk e duron, është padrejtësi. Në asnjë formë. Edhe shirku, që është mëkati më I madh në Islam, Allahu e ka quajt padrejtësi. Inna shirka la dhulmun adhim. Me të vërtetë shirku është dhullumi më I madh. Se është padrejtësi sepse është barazi mes dy të pabarabartave, mes kujt? Krijuesit edhe krijesave, si ka mundësi me qenë të barabartë ata? S'ka mundësi. Andaj kur ti tenton me bë barazi mes krijesës dhe krijuesit, ti bë padrejtësi andaj shirku është mëkati më I madh. Edhe të gjithë argumentet fetare me e insistim të madh e luftojnë pa drejtësin edhe thrasin në drejtësi. Andaj, Shekullu Islam Ibn Tejmija Rahimahullah pa të thonë, para 7 shekujve, që është
mrekulli e kohës, atje ku është drejtësia, atje është shëriati. Se qëllimi shëriati është drejtësia. Shioni ka është tema e dytë, feminizmi, dhe më të ashtë i përmena dy tema, se si agenda djallëzore imponohet dhonë shumë, ose me joshje, dhe gjëkush që tenton të tirin karshi, këtyre ofertave djallëzore, iblisore, që i ofrojnë normalisht njerëzit, në ndikimin e dominancës djallit iblisit, të pasaj je, në më thonë, njeri i pa modernizum, i pa emancipum, i pa zhvillum, njeri beduin shkretine, ignorant, njeri i ngurt, jo tolerant, e kështu e etiketime të shumë dhe që dhe thotë vazhdimisht indigjej. E ata nuk nalen. Tu ishte përnjët, ata nuk nalen. Edhe insistimi, insistimin të keqe, edhe më të mirin e mposhtë. Edhe insistimi të mirë, më të keqin e mposhtë. E ta që kjo është përnjëta, ne, a do kemi sabrin e iblisit, shikoni, ne, a do kemi sabrin e iblisit në thirën e ti përka e keqa, që na të thrasin përka e mira. Nëse a i vazhdojnë me i thirë njëzit për gjëhenem, a thuval ne, hoxalarët, edhe ju, gjemati, do të kemi sabrin e duhur deri në fund me i thirë njëzit për në gjennet. Apo do të lodhemi. Fatkesisht, pra asaj që e shohim ne për çdo ditë, e shohim se si nga grumbulli i besimtarve, hoxhallar qofshin apo xhamat, dita ditës paksohen rraft. Turojnë njerëzit në sprova, të mos pas fuqinë e rezistimit, edhe qëndresës në rrugën e thirrjes. Dhe kënarin, pse është pjesë e këtij grupi besimtar, i cili reziston krejt stuhive, krejt presioneve, a i vazhdojnë me qenë në rrugën e Zotit, të i thi njëzit, e janë i ka shpëtimi, e janë i ka gjëniti. Si bjerë një liu? Hoxha bjerë, jam i joshe, jam i kërcnim. Gjemati si bjerë, edhe të gjemati vlenë, edhe joshe edhe kërcnimi, ama para kësaj e ka gjemati edhe një sen tjetër. I sosët benzinë. Kerin e kitë mirë, karosin e ka të mirë, ketë është mirë, udha është e mirë, s'ki benzin, s'ki naft, s'mun është me ecë. Qka është nafti dhe benzina e ecës tonde? Ha? Qish? Imani në kush e prodhon? Dija. Që këto stanica janë, që këto stanica janë që me ardhme e mumush, si ka mundësi e merë kerin saba, vozit, 30 km, 50, 100, 200, edhe nga kësha shkatu shme bo, me shku me mush. Si ka mundësi gjemati i jonë, një avë, dy avë, tre avë, një muje, vëzit kërin pa benzin. Si ka mundësi? A ki menu dhe njërë këtë punë. Po ka me të ushim kërin, o vla, kime me të nuth. Kime me të nuth. Kime më thirë me të një muje. Kime më thirë. Unë apet ka marrë me të një muje. Po unë të thash, hajde be papare e ki benzinin, hajde veç stanic, po më benzinin, hajde mushe papare. Për thiri, minimum gjdo javë, njerë njafë, minimum. Hajde mushe kjerim me benzin. Ti s'po ta. E ma se kur me të për benzin, a banë do gjemal me një mu. Që kjo është ma beti i gjematit tonë që do më thonë, nuk e kuptenjë. Ti kime dashë, me vazhdu me esh një zotit, edhe me i shërby njëzit, s'ki me mu, s'ki benzin, se s'ki ilm, s'ki dije, s'ki, si din se endet, nuk din qka me thonë, nuk din qka me bon. Edhe ato që i ke dit i ke haru, haruan se endet, se ti pinë sabat dhe në aksham, si e morë me kuranën, me hadith, si e morë me biznis, me dënjo, me letra, me muabete. Shqit këtë shble atë, mushet menja me numrat, mushet menja me materialet tjera, ato që i kemë suti, i haron, edhe se kanë efektin e vetë. Andaj, hoxhallarët e kanë problemin, joshja, interesi material, pozita,
ose kërcnimi. Edhe dikush nuk mundet me duru as të parën, as dytën, ose të parën, ose dytën, edhe bije. Gjemati, njeti ka këto, plus e ka, para kësa e ka, punën e benzinit. Si më sa mushesh, së mund është me hecë. Edhe andaj, këtu në luftë e shejtonit, ma demin ishte shumë e rept. Edhe din të iblisi se nuk është letë. Sidomos, kërë kemi parasysh se Allahu i madhëshëm tha kujdes, armik e ki. Edhe Ademi a.s. dhe dhëtë e kishtë një përparësi, sepse e kishtë po madhërinë Allahot, madhështinë e ti, subhanë jotë, në kuptimin që ka po Allahot, po madhështinë e ti, se ka kryu Allahot vetë me dorën e ti. E ka po pramdo dhe gjennetin e ka po. Edhe a ishte përgaditën me rezistue. Edhe rezistante, vazhdimisht. Mirë po, që andodhi? Fëbës zvese lehu me shëjtan. Vazhdoj shëjtani me bo vezvese. Sunal, ke hiqë. E di ka nere ku të vindo ideje do mendime fikse, gjithë natën në mëzë gjumi. Pseve, valla, filoni ma tha një laf, shka së më cilët në për kokë. Nuk zë gjumi gjithë natën. Mendimi nuk le me fletë, nuk le rahatë. Parëm dhe shëjtani vazhdimisht nuk po të vezë vese. Për me kuptu këtë ma mirë, nëse keni pa diken për i vëllezërve të sprovu me vezë vese. Sa mundohet, aj, sa e mundojnë vezveset atë. Që qëri të shru, sebe kjo shumë thjesht është, për ti dhe shumë thjesht, a më pratë nuk është thjesht. A ti i vinë në sekund me qindra mendime, edhe e lodhë shpirtnisht atë, edhe ki po në fund, valla, o gjësë, po muj më me rezistuar, po dorëzona. Edhe Ademit, ajsan, fe vesë, vesë, lehu, i boni i vezvesi shumë, edhe Ademit, edhe hapas, të dyve. Ljubë di e lehuma ma urje anhuma. Për t'ja shfaq atë që është fsheh për tjore, min se u atihima nga organet të turpshën të dhe nga turpi tjore, wa kale ma nahakuma rabbukuma an hadhi shëgjërati illa an të kuna melekejni au të kuna min al khalidin. Vezvesja e pandalu që të bëhet sebeb të del në shesh avreti atymve. Edhe u thejke Ademit edhe Havës, të dive. Ne përmendëm në besën e kalume se dytë kanë qenë cvidum. As kush, as kënd, nuk e kanë nëzitë, se përshet të krishterët është Hava, a.s. ajo sebeb për me gavu Ademi. Ne e sharum në besën e kalume se veç qëndrimi indiferent i saj ka qenë problem, se vezvese ka qenë për të dytë. Thot, ma në hakuma, rabbukuma në hadhi shëgjëre, Zoti, s'va ka ndalu ju e këtë pëjmë për asë një qëllim tjetër. Përveç se, për shkak se, nëse hanin nga kjo pëjma do të bohën i melek, ose do të bohën i të përhasha. Fedella huma bi gurur. Kjo, insistim, vazhdimisht, vezvese, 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 vezvese. Për arkimendim. Edhe neve në ndohë shpesh ati, shkon i thu një fjallë të mirë, me një të mirë. A e mërë ka e prapa. Pse më thaj mu kështo? Qka pa të qëllim me këtë fjallë? Gjithë natën nuk zë gjumë, me të jetha me të një të mirë. Po, me thu me një të keqë edhe marra onë bëndë, më abeti. E kur ja tha këtë fjallë që i tani edhe këto vezvese, thënë ulemat, e thëtë, e i të këndë, fedella huma bi gurur, u a tha me një mburje, dhe më thonë në nënshmimit, se une kam u hakmar, edhe juve kam ju nëzirë për gjenepi, si u lonë këtën e mu knaqë. Se sebe për juve une, unë nëzirë nga rahmeti e Zotit, tash une kam ju nëzirë juve nga gjeneti e Zotit. Që kjo është beteja? Që kjo është lufta? Andaj, në surën Taha, ajeti 120, Kale, ja Ademu, hel edulluke ala shëgjërët il khuldi vë mulkin la jubla. O Adem, i tha shëjtoni, a të regoj cilë është pema që nëse hamë prej saj, dhe të bosht i përhershëm, dhe do të kesh pushtet që nuk përfundon. Shikoni, për shëjmëll, prej këtia jetit, e mësojmë se ku është sekreti i dëshirë është se njerëzve me mbet pushtet pa fund. Është instikt
të cilin Allahu e ka kriju të njeriu. Ka qef me pas pushtet për gjithmonë. Simtekat kërkujt, për shembull, sidomos tash në këto shtetet e Ballkanit, me qenë për t'i kanë një mandat, kryetar shteti, kryeministër, minister, kryetar komune, drejtor shkolle, një mandat, kryetar bashkisë islame, një mandat, eventualisht dy mandatet, më thonë, ej, unë e kryta temën, dhash qka dhash, dita qka dita me bo, pas qka dit në esen me bo, 8 vjetë ose 10 vjetë janë bo. Nëse s'ka mujtë me dhonë kur gjonë për 8 vjetë apo 10 vjetë, nëse është mandati 4 ose 5, stimo me dhonë, që sanë. Andaj, që ka që unë e kryta edhe, le ta merë kush që është mas muaj. A ka këtë në Ballkan kështu si fenomeni? Ska të ne në roje me konte dera, ka qef gjithmonë me mitë. Pse ka kontrol, ka pushtet. Ka të dënë me lonë me hinje, lënë. Ka të dënë me mësë me lonë se lënë. Edhe roje me konë, ka qef gjithmonë me konë. Jo më diçka ma shumë. Edhe Allah, ka me kalu dhe shumë ko, s'kena me po na njerës që kanë me thonë një mandat, eventualisht dy, dhe thonë, faleminderës për vlerësimin, ama s'kam qka japë ma shumë. Shqip një tritë. Edhe andaj nuk e di. Kjo është arsia pse shumë politikanëve sot nuk vjen turp me nejtë pushtet ka 10 vjetë, 15, 20, tu rejtë, që nga fillimi dhe një fund, tu e ditë se këtë atë që kanë rejtë në fushatën elektoralet kalume, se kanë përmbush, me të njëtë atë gënjeshë dhe vazhdojnë edhe e kërkon mandatin e dytë, apo të tretë, apo të katërt. Kjo është ai problemi në mund. Pse njerëzit kanë qef vazhdimisht në basë pushtet për hershëm. Edhe shejtani e preki mu këtë instikt të Ademi a.s. Të baba i njerëzimit, të baba jo. Që dhëtë edhe ne kemi këtë instikt. Andë në momentin kër dikush dënë mu talë me neve, ose dënë me nabu lola, ose dënë me nabu në dominancë, lunë me këtë instikt tonin. E dhëtë prajtë se mirje, ma misit i s'ka. Dhëtë nëse lënë ti, kush ka marë? Së meritën këmë atë mirës e ti. Këtë janë lafet shëjtanore që jathën njëri tjetit, e te va, sa u bih, kështu atë e këshilë një tjetin, belhëm ka mund të agun, kështu o zullëm qartë e këshilë njërin, hajtë se me shkutiv janë një me i keqë, hajtë se s'ka pas popli matë mirës e ti, hajtë se ti së meritën popli matë mirës e ti. Të arsetu, të justifiku njëri tjetin, së është e vërtet. Njerëzit bashkëpunimit e kështu më radhe bënë që me vazhdu e shetani më utalë me njërjo. Pra, qenka, dhe thot, e natyrshme që njërju me pas dëshirë me posedu, me pas pushtet, edhe me qenë i përhersha. Edhe shetani e preku të këto karakteristikat e natyrshme që i ka njërju. Pra, me pas e i vështirë rezistencën e tyre vezveseve. Shetani rrenë edhe që e akuzën Allahun për rejnat e veta. E Ademi Arisem dhe gruje vetë akoma rezistojnë. Akoma nuk i përgjigjen, dhe më thonë, për kërkesës e shejtanit për më hangër nga kjo pen. Nuk është një ditë, janë pyetje një kohë e gjatë. Shejtani rejnë, premto, dhe më thonë, folë si lafe, Ademi Arisem për rezistonë, për kundështonë. Deri kur, deri sa, shejtanit e përdor edhe një armë. E kështë armë shumë e fort, që Ademi Arisem në të ndershmërin e vetë, si shte mësu dikush me përdor këtë armë, e ki mësë mi besu. Që e njëtë armë halau përdorët sot prej rënavecave dhe mashtruzve. Ha, cila është e armë? Që ka va më rëmendja? Betimi, me bo be. Hala shumë njerëzi e hanë forën me be. Pse? Se emni Allahot për betimin e mënë të Allahot është e madhe. Sa në pazar njerëzi janë mashtu, pasha Allahun, vallahi, billahi, tallahi, pasha Rabbul Alamin, se më bubej be, që lejot vetar isha të bojnë be edhe tjera, pasha nonën, pasha babën, pasha fmin, pasha këtë, që së banë mi basi be. Ama t'i bënë 100 beje,
edhe ti të e di që është rëndë, të e di që është mashtruës, të e di që shumë njerëzve ka shumë sakallë, kur të bëje beje, zvutët zemra, bije po është se në reziston mu. Edhe shejtoni, këtë orvatit e tia, i përfundoj me betim. Edhe ka në zëtë. Ademi arisëm e dinte se Iblisi u malku nga Zoti për shkak refuzimit të urnit ti. Edhe se raportet e shejtonit me Allahun nuk janë raportet mira. E tash ky betohet në emën të Allahut. Tash Allahu është i madh. Allahu është i madh. Andaj si kanë thonë ulemat e selefit, kush mbetohet në emën të Allahut e pranoj mashtrimin për shkak emrit të Allahut. E i tha, wa qasamahuma, ju betu atyre dyve, inni lekuma leminen nasihin. Unë për dy jam këshiltar, këshilat sinqerte janë të dhonë, ma sinqerte aji, kjo është një sekret që kujtë që akëm kalëzë veç ty. Kjo është një shërbim që akëm afu asë kujtë veç ty. Kjo është te i masë e veçanë veç për juve dyve. Pasha Allahun e madhe, wa qasamahuma, boni betë madhe. E, une nuk jam të ju rëndë, as të ju mashtru. Për Allah, po ju këshiloj, edhe kjo është veç për ju e dy, ku që akon bëhë këtë shërbim dhe vitash? Opa, si be u betu kënë e mënë të Allahot? Tash, pa mdo, vezvese vazhdimish për dit, sa ban drejk akshan, sa ban drejk akshan. Rezisto, në përmendëm se rezistenca, vjen momenti do pësohet. E mas të rezistence, tash ky, jo, o vlezër, gabim në keni kuptu, ne nuk ofrejma gjenë djallëzore LGBT, feminizm, e muhabet e tjera. Sjank, jo, po islami flet kështu, islam, njës tash nemën të islamit me të shqit palavra. Po, ma e reja është kjo, islam të moderum, Islam dhe më thonë light version. A kini po? Jo, na pranojmë islamin tradicional, ama jo këtë triun, ekstremist, fundamentalist. E islamin e moderum, kjo është islamin moderum, është ajo që ofron, na kini këtë shkuptu, s'ka të bënd. Edhe këtu, tash Ademi arisem palafaqohet me një mashtru së rëndës, ama në këtë rast u betu në emën të madhë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe normalisht, kjo ishte arsyja që këtë atë vendoshmëri që kishte Ademi dhe Hava në rezistencën e tyre kundër vezvesëve shejtanit, me e haru, se betimi ishte i madh, edhe mu bo sebeb që ata mja leju vetvetes me e provue këtë pemë, masi aj u betu se thjesht e ka vesh për të mirën e tyre. Ulema të thënë kjo është betimi i pari rrenshëm që ka ndodhë në botë, sepse Ademi edhe Hava s'kishin fëmi, s'kishin kërkan, veç ata dy. Ata s'bëshin gabime dhe gjunohë. Me laqët më njënë tjetër nuk bëshin gabime, ishte betimi i pari rrenshëm që e boni Iblisi. Po, vallaj, betimet e rrenshme janë shumë të rrezikshme. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ishte me sahabët, ishte imshtetur, edhe i përmeni mëkatët e mëdha. Edhe si ka imshtetur, u quhë, tha, ela wa qawlu zur, ela wa qawlu zur, tha edhe betimi rrenshëm, tha rrena, betimi rrenshëm, tha është prej mëkatëve të mëdhaja. Pse se ta turbulon mendjen, si mos të njeri i mirë, që si kupton se ndet me djallëzin, e ati, rëna vetit, a shumë mjeshtër. Edhe na nga përvoja jonë, përshemë me njerës për afërsisht në të 25-30 vjetë, të li farë rëna vetit këna po. Që vjenë me ti në safë në gjami, falët, të ti thutë i ki, mashallah, edhe pak i duhet edhe firdaus me shumë. Kur e more vështë, aha, ja ka shumë sakal filoni, ja ka shumë sakal filoni, të ka mashtuat, të ka mashtuat. Qyshve, po a i filoni shumë takva, shumë, aha. Pse se ti, dhe kejtë e reziston, përshë, kur të nëton dikush me të shqit dreçni, me shqit inteligent, me qëri,
ti tak radari dhezet edhe krijon distancë, kje mundohet me manipulu. Ama në momenti si të venë si ingratë, si miski, ne mënë zotit, për i të Allahot, atër ti më njëherë, ketë radarat që i ki dhez i shimë, dhe tja se këtë s'ka, s'ka hile, s'ka mashtë. Edhe që atër hajtë mashtërën më shumë. Edhe normalisht kështu ndodhi mes shejtanit edhe iblisit. Kur u betu edhe ata ranë gratëkën e betimit, e përdor Allahu fedellahuma bi ghurur, dhe thot, prej asaj pozit nartë që Allahu i vendosi këta me krijimin e veçantë tyre, me banimin tyre në xhenet, i zbriti prej pozitës tyre, edhe shejtani ta shprin anës të tjera që i vona. Mburët me mashtrimin edhe, dhe thot, nxitjen që vabore atyre me vezveset e tia për të bon këtë gabim. Dhe, normalisht, i zbriti prej gjenetit e ranë ata në tokë. Pra ndaj ulemat kanë thonë, bigururin, dhe thot, me mburje për shkak se këto vezveset e tia ishin sebep që me gabua Ademi edhe Hava, edhe me përshka këti gabimit, me dal ata në tokë. Qëka ndodhi kur hangrën nga pema ata? Ata kanë qenë krijesa si kurse e mba një mend kriju me prej bartës, për shembull Ademi e Sem, Hava, prej lojit njeriut. Edhe nuk kanë ditë ata se qëfar organe kanë, sepse janë krijesat e para. Edhe jetojnë në xhenet. Në një sistem krejtësisht ndryshe, për asaj që është sot në tokë. Edhe që kanë me vetë, ata nuk e din. Momentin që hangën nga kjo pëmë, dhe të endalume, atyve ju shfaqën organet e tërfën, u gjveshën ata. Edhe, kjo ishte një gjë, do mund jasë zakonisht e randë edhe e madhe që ndodhi për ta. E kur u gjveshën ata, u tërpënun shumë, edhe filluan me liv gjethet pëmëve gjenetit për me mlu vetën e vetë. Thotë Allahu Kur'an fillimisht për këtë punë në procesin e mashtrimit, wa laqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Thotë ne morëm premtim me harrat pe Ademit. Allahu thotë, ne morëm premtim pe Ademit se ki armik mos gabot, pranosh marrveshje me të koncesin se kjo është mashtrues i madh. Thotë morëm na premtimin pe Ademit, thotë se e o Zot u kri kjo punë, unë e di edhe i rinë distancë. Mirë po fenesije, e harëj këtë premtim Ademi e Samë. Kur e harëj? Atëhere kur shejtani insistoj ke vazhdimisht ditën dhe natën, vite me radhë, tash vite, jo saksisht, se nuk e ditë sa kohë ka ndonë, mirë po një kohë gjatë, që për ta bindë Ademi e Samë, me hongër e këpje me ndalume. Haresa, faktet historike, faktet fetare, nëse nuk përsëriten, që ka ndodhë? Harrohen. Përsëri kthehemi tek stacioni pompa e benzinës. Andaj feja si matë, tu i përsërit faktet. Dija si përhapet, tu i përsërit faktet. Simbolet islame si mbanë, tu përsërit. Pse neve namazin e kemi më të lehtë se sa agjërimin? Se çdo ditë ka 5 herë në ditë falemi. Çdo ditë ka 5 herë në ditë thret ezani. Edhe agjërimin në fillim e kemi vështirë sepse mas një viti, mas domethënë 11 muaj mos agjërim, vjen muaj 12 i agjërimit. Kur i bëj kalem një ditë, 2, 3, 4, 5, veç fillon më normalizohet. Këtë veprat e mira, kur na bëhen të lehta, atëherë kur na i bëjmë zakonisht. Kur qohësh ti natën e parë me fal namaz natë, ke shumë vështirë, dytën e ke shumë vështirë, tretën e ke shumë vështirë, 10-ën, 15-ën, 20-ën, 50-ën, e tash së në rend pa u qu. Dinarin e parë që e pëtë Allah këllak i vështirë, dytën e ke vështirë, 5-ën e ke vështirë, kur bëhen i 50-ën, mos ki problem, kur sjep, bëhet problem, a këtën? Andaj,
Roli jonë si hoxhallar edhe juve si gjemat është mi përsërit faktet islame. Edhe në shok, edhe në kolegë, edhe në kojshi, edhe në familje, edhe në farefis. Andaj, përsërit them, kjo e nxjerr shesh çfarë rëndësie jashtëzakonisht të madhe kanë dersët, kanë ligjëratat islame. Se i përsëritin faktet islame. Në momentin që ti ke arrin informat, vjen ligjërat, e ndëgjën atë ajet, e ndëgjën atë hadith, kthehet memorien tonë, e forcohet, kthjellëcohet, bëhet kuptimi ma i shnosh, ma i plot, i ati faktit. Nëse heshtim na, kukosh nuk flet, harohen, edhe faktet historike të njëta. Andaj çdo popull që ka pasë ndodhi, që janë bo masakra dhe janë bo kërdi e zulume, nuk guxon mi harua të fakte historike. Se nëse lejojmë na mi harua të fakte historike, ato na përsëriten. Se ne s'kena me nejtë gati me rezistu në fillim. E kur të vot më e madhe, atë së në reziston, se të më veç kemi u balafaqu me masakrën e Reçakit, me masakrën e Srebrenicës, me masakrën e Blacës, me masakrët e ndryshme që ka ndodhë në Balkan, pe tjerëve. Kemi u balafaqu me njëtët masakrën, nëse ti haron ato. Andesht obligim i intelektualve, inteligentve, diturve të një popullit është që mja kujtu popullit vetë vazhdimisht ndodhit e mëdha të jetës që e kujdes, mëse haro këtë, kujdes, mëse haro të burin e mirë që të mbrojti vatanin, e mbrojti pragu në shtëpisë të ti. Edhe kjo është histori, kjo është dhe më tonë aje që e mban një popull, kujtimi i momenteve të rëndësishme historike. Sakrificën e Adem Jasharit nuk banë shqiptarët kur me haru. Sakrificën e shqirimtarve, shqiptarë a kanë gabime? Kanë gabime, a janë melache, s'janë melache. Ama zguzemi na me e përbalë figurën e tyre. Duhet vazhdimisht me majnë kujtesën tonë, çdo njeri që ka kontribuë për të mirën mirëqenjën e atë dheut vatanit tonë. Mos lasë të më dhonë për ulemate më dhej, hoxhallarët e më hershëm që kanë mbrojt dinin kohën ma të vështirë në fillimin e komunizmit. Edhe këta të hoxhallarë na vazhdimisht duhet me i kujtu emrat e tyre, qoftë Ibrahim Dalliu, qoftë Hafez Ali Korça për shembull në Shqipëri, edhe shumë tjerë që ndoshta neve gjithë zvatim edhe emrat. Qoftë Atullah Efendia, Feta Efendia këtu në Shkup, do thotë kush do qofin për hoxhallarëve të shumë, qoftë do thotë Hussein Gjoza e Ahmet Smajlovici në Bosnjë, e Molla Idris Gjilani për shembull në Kosovë, e shumë hoxhallarë tjerë. Ne ketë ata duhet mi majtë si burat mëdhej edhe mi kujtue sakrificën edhe angazhimin e tyre të madh që na me konë sot tu musliman dhe me konë shqiptar. Që sot na me metë në këtë vatan tonë, në këtë tokë. Edhe me vazhdu e mujnarët me thirë e zonin edhe gjamiat në umbush me gjemat. E dini pse e thamë këtë? Si jo ma largë se kjo vend, shkon Greqi edhe në Bulgari, shef gjamia, a më mua të sfunkcionin si gjamia. Shef minare, më natë minare me 10 vite, me dekada së thirë e zoni, natë gjami me 10 vite, me shumë dekada s'ka një kush më u falë. Pse? Se s'ka musliman. Se s'ka musliman. E ta shqata o gjallar, ata atë vetar, kanë luftu për din e vatan, edhe ka me të këtë vend, edhe dini, edhe atë dashuria, edhe patriotizmi. Edhe andaj në këtë gjamia tona thirë e zoni Muhammedije, falen musliman, i falen Allahu Dhulgjelali për unë ati, dhe të regojnë hoxalar në gjuhën shqipet pasër porosit e Kur'anit dhe porosit e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këtë janë fakte historike, zbanë mi haru. Se nësi harojmë neve, pastaj në ndodhë dhe e që i ka ndodhë, të kalumë me në më thonë babalarve dhe gjyshëve tonë. Andaj, haresa është, haresa individuale, edhe e kolektive, është ajo kanceri i zhvillimit një popullit, edhe zhvillimit një individit. Po, haroj Ademi dhe ranë në kurthën e shejtanit. Mirë po, që ndodhi matutje me ngrënjën e pemës edhe qka është problemi i lakuricis, ngellet me folë për te në dersin në arshën, duke lutë Allahun të ne i bitë të vishme dhe veprat mira, në e pësin qëtë në fjarë dhe vepra, dhe ashtu si përse ime bashkuar në këtë gjami, për në thua diçka nga feja Allahut, Allahu na bashkof me pejgamberin sallallahu alaihi wa sallam Firdaus, wallahu ta'ala alam sallallahu ala Muhammedin wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.